Aktivitetit e planifikuara në kuadrë të javës të pavarësis kanë startuar me natën finale të fjales artistike organizuar nga qëndra kulturore e fëmijave. Drejtori artistik kujti Malia, shpreja se fjale artistike në gjdo vit ka risi të veta që nga mënyra se si performojnë fëmijet e diri tek materialet e zgjelura nga ata. Fjale artistike në gjdo edicion e, ka risi të veta, edhe kur them të kam parasysht edhe mënyra se si performojnë fëmijet, por edhe materialet që zgjedhin për këtë aktivitet. Por e, edhe si vjet kemi pa një gard fort eliminatore ku juria e ka pas goxha çtier për të përcaktuar finalistët që po i shihni sot në këtë ditë, nga ku mendoj të dalin edhe më të mirët e të zgjedhurit e shkollave e që mbulon Bashkia Shkodër me cilë të cilët organizohet kjo aktivitet. Nga në tjetër, drejtuesi Alia falenderoj drejtorit e shkollave dhe mësuesit e letërsit të cilët merën me këto fëmi. Dhe kur përmendi shkollat, nuk mund të la par përmëndën kontributin e drejtorive shkollave e dhe mësuesve të dërsit që merën pikrish me këte pun. Kjo është një aktivitet të traditës, unë e kam gjetë te aktivitet që zhvillojnë në shpinë e pionerit atëherë, këtu e 30 vjetë për para, ne vazhdojmë, ta mbajmë, sepse kemi pas që interesi i fmive është gogja i malë, dhe pse jo, nga kjo skenë, e vogël, do thuisha, kanë dalë talente që sot debutojnë në skenat prestizioze, që ofshin shqiptare, që ofshin me gjerë. Gjithashtu, kujti Malia përmëndi edhe një fakt mjaftë të rëndësishëm që shkodra ka nevoj për këto talenta për të quar për para artin skenik. Dhe kështu shpresoj që edhe këto fmi që sot janë këte mosh në të ardhmen, do t'jen pse jo sukseshëm edhe në skena të mdha. Shkodra më shumë se gjithë qytet tjetër ka nevoj pikrisht për këto talentu, për të qupër para, artin skenik, me që jemi në të fush, që do thojësha është në avantgarden e artit skenik shqiptar.